para marrë shumë i rëndësishëm për ekonominë. Po ka konkurrentë. E zgjedh aty bën llaçe tulla ngre kulla. Problemi është që në moment që ty të mbyllet Saraçineska në këtë sektor të rrezikshëm ose spekulativ, ti barci kapitalit do para tua ti ke, qoftë nuk ke probleme me ligjin. Atëherë ti do kuptosh që prit këtu që të riprodhohet kapitali dhe ti mund të kem fitim, duhet të investoj në bujqësi, duhet të investoj në industri, duhet të investoj në shërbime cilësore, më kupton, në IT. Jo thjesht llaçe tulla e resorte turistike. Është bërë Shqipëria një hotel i madh ku 3 çerekuj dhomave janë bosh, ose 90% e dhomave janë bosh. Nuk ka logjik të shëndosh ekonomike kjo që bëhet në Shqipëri. Prandaj un jam shumë për atë që ne e quajmë shteti zhvillimor. Pra shteti i cili jep impulset e duhura në ekonomi në mënyrë që kapitali të orientohet drejt atyre sektorëve që e rrisin edhe fuqinë ekonomike të Shqipërisë. Provojmë gjëra që i duan të tjerët, më kupton? Jo thjesht rrim këmbim okay, lek me njëri tjetrin. Unë po adresoj një gjë që lexohet shpesh në komente. Ke një problem me të pasurit që t'ja sqarojmë dhe publikut se përgjithsisht komentohet jo, edhe kështu pikpamja juaj. Jo, unë nuk kam problem me të pasurit. Si njerëz. Tani po të vras mendën, nuk e di, a njoh apo kam marrëdhënie miqësore me ndonjëri që është i pasur, nuk besoj, po të vrasi kuma se varet se po kufizojmë pasurinë. Sigurisht un kam shok dhe miq që janë në gjendje ekonomike shumë më të mirë se unë. Okay. Po nuk di ku ta vë atë, si thua, limiti për të qenë i pasur. Pra njëri që un marr rrog bruto, rrog neto si pedagog diku te 1.100.000 lekë të vjetra, tani njëri që është merr ka 10 fishin e të ardhurave të mia. A quhet i pasur? Të nuk di ta them. Ama di që kam shok edhe në lëvizjen bashkë që marrin 4-5 fishin tim. Sepse janë ekspert, kanë bizneset e tyre e kështu me radhë. Nuk kam asnjë lloj problemi. Ama ka probleme oligarkët. Një, sepse ka qenë mënyrë e padrejtë dhe pandershme pasurimit. Dhe dyta, un kam një logjik sipas cilës njerëzit duhet të kontribuojnë sipas kapacitetit në jetën sociale të vendit. Çfarë thot? Qofse pensionisti do paguaj taksë, ti që merr 100 herë më shumë se pensionisti, do paguash çik më shumë taks. Po kupton se nuk ka sens tani që pensionisti për një bukë blej të paguaj 20%, edhe një tjetër për një mall luksi të paguaj 20% ose më pak. Do të ketë një sens drejtësie sociale, më kupton? Drejtësia sociale edhe një herë e respekton pronën. Po kupton, pra nuk është shpronësim drejtësia sociale. Drejtësia sociale është që prona është e jotja, por fitimi që ti nxjerr përmes këtij aktiviteti ekonomik është i taksushëm, dhe çdo mëmbos i taksushëm. Vetëm se problemi i Shqipërisë është që një taksat janë pa drejta dhe dy taksat vijnë. Do t'ja vetëm një shembull të fundit për nivelin e taksave, se ka të bëjë shumë edhe me raportin e shoqërisë me taksat. Në vendet nordike ka një nivel shumë të lartë taksimi se Shqipëria. Mesatarisht, mund të jetë 2-3 herë më i lartë si nivel taksimi i përgjithshëm se Shqipëria. Mi po aty ka më shumë konsensus për pagimin e taksave, pse se funksionon shteti. Sa je di që pavarësisht se mund të paguajë dy fishin e taksave të Shqipërisë, çdo njeriu merr shërbime jashtëzakonisht cilësore. Ne na duket vjedhje, me drejtë na duket vjedhje taksa, sepse ai vërtet na merr atë 20-20%. Po ne nuk e shohim ku shkon. Pra nuk është vetëm çështje sa do jenë taksat, po edhe çfarë si do të përdoren taksat. Dhe çasja jonë është kjo. Ne duhet t'rregojmë mirë fytyrën e shtetit, fytyrën e re të shtetit, pa t'i kërkojmë shoqërisë të paguajë më shumë. Pra sfida e shtetit në fillim, që tregojë që mund të jetë më eficient, më i dobishëm, dhe pasi të tregoj që prit ky kal të man, ti thos shoqërisë që ose ne duam të ecim më shpejt, më kupton? Që do të arrim të kemi shërbime edhe më të mira, do duhet të paguajmë më shumë. Por gjithsesi ky është një proces negocimi demokratik me shoqërinë. Nuk ka shtete sot që thotë ti do paguash kaq se mu tek mua. Ka faktor shoqëror, madje edhe jashtë një shoqërie në kuptimin e faktorëve global, të ekonomisë globale, që ty të vendosi në pozita të negocimit dhe të marrëdhënies me të gjithë shoqërinë. Për mua kjo është shumë e rëndësishme. Ne nuk vim politik me shpatë për të thënë, ne me shpatë vim për korrupsionin, kupton? Për alizverishet, për ato që janë shkeli të ligjit, nuk vim me shpatë kundër faktorëve shoqërorë, më kupton? Ne vim duke thënë, këto janë idetë tona, kjo është qasja jonë për shoqërinë, këto janë emergjenca shoqërore sipas nesh dhe ne kërkojmë të negociojmë me shoqërinë që të arrijmë aty ku është e mira për të gjithë, jo për disa, për të gjithë. Okej, okay, Erdin, pyetja e fundit, duke qenë se kemi diskutuar shpesh herë për zgjedhjet tek lëvizja bashkë, kemi patur gjithmonë, po themi,
një rol protagonisti dhe kjo vjen nga aftësia juaj e leadershipit. Kur do të shohim një skuadër nga Lëvizja Bashkë, pra më shumë elementë të tjerë që mund të kenë pranë në media? Unë të toj që ditë të ardhshme, si të ashtë Lëvizja që zapping në televizorit, e do të vëshre për shembul që një pedagog, aktivistin shumë i vjetër, shumë i mirë, Jani Marka, është fatmirësisht po eftojnë për të folë për pensione, se një shumë mirë çështën e pensione, çështën ekonomike. Do dalë Redi Muçi, një pedagog tjetër, ingjineris, që o flasi pashtu për çështjet ekonomike, pas disa ditësh në një televizion tjetër. Do gjeni urbanist, arkitekt, jurist, si... Okej, po dalon diçka tek pesha politike. Fatmirësisht, këto ko po dalin, fatmirësisht, po gjejmë disa... si thua hapësirat vogla. Kemi edhe një podcast nga faqja e lëvizjes që bëhet goxha popullor dhe të gjithë ata po artikulojnë idetë tona dhe idetë tyre specifike. Po flas për njerëz që kanë goxha ekspertizë, janë pedagog universiteti ose janë njerëz të mirë diplomuar në shumë fusha. Tani fatkeqësisht kanë atjetër. Mënyra si mendohet politika në Shqipëri është në terma të Skënderbejadës, do them kuptimin të heroit maf që me shpatë zgjidh vetë të gjitha. Dhe dua s'dua unë vëmendja më e madhe vjen tek unë. Gjithsesi, unë kam gjithë gatishmërinë dhe unë thash, kur më fton ti mua, them, sa mirë do vi. Po më thoshe ti mua, do ftojmë Jani Markën, Redi Muçi, Mirela Rukën, apo Artan Kacani, unë do thosha shumë mirë, dhe isha gati të përqafoja, nga entuziazmi. Pra, unë besoj shumë tek fuqia e grupit, dhe unë, po të them diçka që ju a them dhe tjerë, unë do doja shumë që shoqëria të shikte tek Lëvizja Bashkë atë që ne shohim me njëri tjetrin. Se shoqëria kanë frikë për shkak të, si thua, kësaj keq perceptimi që vjen nga media, msheve të mua. Si u shoqëria të na shikte ne siç ne shohim njëri tjetrin në grup, do vinte re që Lëvizja Bashkë shumë më e madhe dhe shumë më e rëndësishme se unë dhe ka njerëz aty që janë jashtëzakonisht përgatitur, të fortë, edhe komunikues të mirë publik. Dhe unë do dua shumë që kjo gjë që unë e shoh për ditë ta shoh dhe shoqëria nëpërmjet medias. Arlin, do të garoni me listë të hapur të gjithë, nuk e di nëse është e mund. Kodi zgjedhor është që thua vetëm pjesa e poshtë me listës është e hapur. Ne sigurisht kemi një strukturë demokratike që do marrë vendimet për pozicionimin në listë. Sikur ne jemi parti shumë solidare, që do thotë, ne edhe po të kishte listat hapura me thënë drejtë do bëni fushata individuale. Mund vjen zor tani të them, pasi them votoni Lëvizjen Bashkë, them votoni dhe numrin 7 ku jam unë. S'm duket ka të tjerë që e quajnë gjë të mirë. Më vjen çik ngushtë kjo gjë. Ne do konkurrojmë me një listë deputetësh, jo shembullore, me një renditje që do përcaktohet demokratikisht nga struktura e televizjes Bashkë dhe unë nuk do jem i pari, kaq kam fuqi të bëj unë, që unë të vër veton, që unë kryetari i partisë nuk kam për të qenë i pari në asnjë lloj qarku. Okej. Se i sati do jem, do vendoset ditën e fundit në bazë të analizës tonë për rezultatin e mundshëm, s'u ne kanë thënë disa herë, unë dua të jem tek ai vend që është i diskutueshëm listën tonë. Pa tim tek ai vend ku 50% ka mundësi të fitoj, 50% ka mundësi të humb dhe aty unë do ta tregoj se ti jap shembullin që ti je kryetari i partisë do të thotë ti je i pari në përgjegjësitë dhe në sakrifica, jo në privilegje. Okej. Okay.